Shkolla speciale 3 dhjetori i është nënshtruar një rikonstruksioni gati total. Prej ditësh ka nisur punimet e firmës kontraktuese nga Kosova, ndërsa donatore e kësaj ndërhyrje është vetë ambasada amerikane në Shqipëri, e cila ka menduar të vinë në ndihmë këtij institucioni që trajton fëmijë me aftësi ndryshe, ku shumica prej tyre vuaj nga sëmundja Down dhe autizmi. Aktualisht, stafi pedagogjik dhe nxënësit janë transferuar në shkollën Kolid Romeno deri në përfundimin e plotë të punimeve. Të kontaktuar, Bashkia Shkodër, e cila është edhe përgjegjëse e ndërtesës, njofton se fondi nuk është përfundimisht i caktuar, pasi mund të bëhen edhe ndryshime, por paraprakisht shuma është në vlerën e 89.183 dollar. Gjithsesi, çështja e fondeve është gjithnjë një element i brendshëm i donatorëve, ndërsa Bashkia Shkodër nuk preshton mundësinë që shifra mund të rritet, sigurisht në varësi të donatorit përkatës, siç është dhe ambasada. Ndërhyjet e këtyre punimeve konsistojnë konkretisht në rrjetin hidroalik, në rrjetin elektrik, në shtresat e ambienteve të shkollës, riparime, suvatime, lyrje, ndërhyrje në dyer dhe dritare, apo dhe ndërtimi një ure metalike, e cila do të lidhë dy ambientet të këtij institucioni arsimor. Afati i punimeve të parashikuara, sipas Bashkisë Shkodër, është fundi i muajit dhjetor 2015.